Ishtën, nuk qenë ka këtu, që bën 15.000 euro rrugën me helikopter taksi në Peshkopi, 15 herë, me të cilin do ishtë nërtuë të pakten, tre shtëpi si ajo e Martinit. Mendoja, ministrat që ulen të Nusreti, dhe porosisin bifteku 1.000 euro. Vetëm bifteku i tyre kushton në mënyrë absolute sa ushqimi i 5 muajve të një familje që merr 400 euro në muaj. Mendoja se vetëm me udhëtimet e Edirams, me aeroplan dispozicion, në 20 muaj, mund ndërtoheshin të paktën 21 banesa si ajo që i duaj Martinit. Por çfarë pash tjetër unë aty? Gjëra që s'imagjinonte mendja. Takova